Ο Μαϊρίτσι, ο Αβουμάι Πασία, η Ρόνη, σκόνη τρόπον, ο με φόλη παϊρόνη. Special, Avdyl me mirë, partizanin. Këtë djallë dhe vetë në lëvidrinëse, se ka si shpirë. O jemi o joti, la. Jo jemi. Se ka në lëvidrinëse. U kurova dy djemë të rije, buja nëzë djemë, jemë syrë me pije. Gjist rrugës kur ka kanë shkue, ka kanë ullë tjerë me kushue. Special, bashkim Sula e përshnet. E mirja lezin se këthej mrapsh, nuk e lame shkue, gjenet. Yeah.
se mușchnie. Po njështu special Bashkim Sula përshënet Ben Gjeloshin Tonja Helezin Bylbylat e Valsiz Gjakovs. Hajde, hajde. Edhe Ben Gjeloshin special. Shtot zoti, e mos pa shkur, gjot keshe. Ali, oh, hey.